Suria e Zuhruf Mekase Me emrin e Allahut të gjithë më shirë shmit, më shirë plotit Ha, mim Betohem në librin e qartë Ne e shpalëm kuranin në arabisht që ju të kuptoni Nuk ka dyshim se në plakën e ruajtur Lehuhi mahfuth të ne A i, kurani, është i lartë dhe plotë urtësi. Val, a do të ndalim ne para lemrimin tuaj për mes shpaljes nga që jeni popull i shfrenuar? Sa e sa profet kemi dërguar në popu të mparsh, por sa her që u vinte një profet, ata talëshin me ta. Ne kemi shkatruar edhe më të fuqishëm se këta. Tashmë, e ju a kemi të reguar shembulin e popujve të shkuar. Nëse ti i pyet ata, kush i kryoj i qije të tokën, me siguri do të thonë, i kryoj i gjithë fuqishmi, i gjithë dituri, është a i që e bëri tokën si shtrat për ju, dhe ju mundsoj të keni rrugët orientohenin të. është a i që lëshoj shi nga qieli me mas, me të cilin i e pjetë tokës si është kretuar. Ja, kështu do të rinjalleni dhe ju prej vare. Êshtë aji që ka kryuar gjithë shka në qiftë, dhe që ju ka mundësuar anije dhe kafsh që t'u vëtoni me to. Kur të uleni mbi to, përkujtojeni këtë të mirë që ju a ka dhenë zoti juaj, dhe pasit të qëndroni mbi to, thoni, i lavdruar qoftë aji që i nënështroj këto për ne, sepse për ndryshe, vetë ne nuk do të kishim mundësi t'a banim, Ne, të zotë i unë do të kthehem. Ata, jo besimtarët, i konsiderojnë disa krijesa me leket si pjesë vajzat të ti. Me të vërtet, njeri ju është më huë e si hapur. Muzval, nga ato që kryoj, a i zgjodhi për vete vajzat kurse juve ju fali djemë? Kur ndonjeri për e tyre lejmërohet për lindin e asaj, vajzës që ja përshkruan të gjithë më shirëshmit, si pjesën e ti, fytyra i nëzijet dhe fryma i zijet. E si mund tjetë valë pjesa e Zotit, ajo që rritet me stolie që kur polemizon ka argumentim të dobet, edhe me lekët të cilët janë adhuruesit e të gjithë më shirëshmit, ata jo besimtarët pretenduan se janë femra. A ishin të pranishëm ata në krijimin e tyre? Dëshmia e tyre do të regjistrohet dhe ata do të merë në pyet. Ata thonë, si kur të kishtë dashur Allahu, ne nuk do t'i adhuronim ata. Por ata nuk kanë do një provë për këta. Ata në të vërtet vetëm gënjejnë. A mosu kemi dhenë do një liber para këti të cilit ata i përmbahen? Jo, por ata thonë, Ne i kemi gjetur të parë tanë në këtë fe, prandaj do t'i ndjekim gjurëm të tyre me këmngulje. Ne nuk kemi dërguar para teje profet në ndë një vend banim, që paria është frenuar e, e ti të mos i këtë thënë, Ne i kemi gjetur të parë tanë në këtë fe, prandaj do t'i ndjekim gjurëm të tyre me këmngulje. A i, profeti, u thoshte. Valë, Edhe pse ju kam sjell një udhëzim më të mirë nga ai që ju keni gjetur tek të parët tuaj, ata thoshin: Ne e mohojmë atë gjë për të cilën ju jeni dërguar. Atëherë ne i goditëm me ndëshkime. Shih tani se si qe i qe përfundimi i mohuesve. Par kujto, kur Ibrahimi i tha të atit dhe popullit vetë, unë i u rej dhe u qëndroj larga atyre që ju adhuroni përveç ati që më kryoj dhe më tërgon udhën e drejt. A i e bëri këtë fjalë të kujtohet në dërpasartësit e ti, me qëllim që ata gjithmon të këthehen në besimin e vërtet. Unë, thotë zoti, i lashkë këta dhe etrit e tyre të knaqen, deri sa u erdi e vërteta dhe i dërguari me fakte. Po, kër u erdi e vërteta ata thanë, Kjo është magji i prandaj nuk i besoj më Pastaj, më huesit kure i shtanë, përse të mos i zbriste ky kuran, një njeriu të madh me famë në këto dy qytete, Mekë dhe Taif? Mos valë janë ata që përcaktojnë më shire në Zotit të Ne kemi përcaktuar për ta se si do tjetojnë në këtë botë. Ne i kemi ngritur disa më lartë se të tjerët që të përfitojnë me shërbimet në njëri tjetrit. Mëshira e Zotit tënd është shumë e vlefshme se sa që farë grumbullojnë ata. E, si kur të mosishte për njerëzit që prire drejt një besimi, atyre që nuk besojnë mëshiruesin, ne do t'u të abënim prej argjëndit të avanet e shtpive dhe shkallët në bitë cilat ata në gjitën, madhje edhe dyërt e shtpive apo koltukët në bitë cilat mbështeten e shumë stoli të tjera. Por të jeni të sigurt se të gjitha këto nuk janë gjë tjetër vetë se kënaqësi e jetës e kësaj bote, kurse bota e ardhshme te Zoti i Yt është për të devotshmit. Kush i kthen shpinën për kujtimin e Zotit, ne i shoqërojmë nga një shejtan i cili nuk u ndahet kurrë. Ai, shejtani, e pengon nga rruga e drejtë ndërkohë që a i, jo besimtari, me ndonë se është i uvzuar mirë. Kur të vijë i paranesh, a i, jo besimtari, du të thotë, oh, mjerë për mua. Ah, si kur mes meje dhe teje, o shejtan, të kishte një lërgësi sa lindja prej përëndimit, sa shoki keq paske qënë ti. Ju bënit pa drejtësi të shumë dhe, do të thuet. Prandaj sot nuk do t'ju lehtësoj as pak fakti se nuk jeni të vetmit që po ndeshkoheni. Vall, ti do ta bësh të shurdhrin të dëgjoj. Ti do ta drejtosh të verbrin dhe atë që është në humbje të qartë. Edhe nëse e të marrim ty, ne do të hakmeremi ndaj tyre ne mund edhe të bëjmë që ti të asho është të plotësuar premtimin që u kemi dhe në atyre. Ne jemi të plotë fuqishëm bita. Atëhere, ti përmbaj fort shpalljes që po të jepet. Ti je në rrug të drejt. Me të vërtet, a i, kurani, është lëvdate madhe për ty dhe për popullin të tëndë, dhe për këtë mirësi do të përgjigjeni. Pyeti ata që i dërguam para teje, a kemi lejuar që në vend të Allahut të adhurohen zotat tjerë? Ne dërguam Musan me shenjat tona të faraoni dhe rethi i ti. A i, Musaj, u tha, unë jam i dërguar i zotit të botëve, por kura është palosi shenjat tona, ata u talën dhe qeshen me to. Ne nuk u treguam as një mregullit që të mos ishte më madhe se para arsja e saj. Ndaj tyre zbritëm edhe ndëshkime që të lërgoheshin nga rruga e humbjes. Por ata, faraoni dhe mbështetësit e ti i thanë, o magjistar, lute për ne zotin tëndë të lërgojnë ndëshkimin si pas premtimit që të ka dhanë. Atere, ne do të gjejmë udhën e drejtë. Por, kur ne u ahoqëm ndëshkimet, ata përsëri e thyen besën. Ndërko, faraoni thiri popullin e vete u tha, O populli im, a nuk janë në pushtetin tim Egjipti dhe këta lumenjë që rjedhin nën në palatin tim? A nuk po shikoni? Atëhere, cili është më i mirë? A nuk jam unë, apo është a i qyqarë që me ziflerë? Përse nuk i janë dhenë ati dëzullyk flëririt? përse nuk kanë ardhur me lek bashk me të si shoqëruës. A i, faraoni, e friksoj popullin e vetë, kurse ata e dëgjuan, ata ishin një popull i shkatruar. Kur ata shkaktuan zemrimin ton, ne i ndëshkuam duke i përmbytur të gjithë. Kështu, ne i bëm ata shembul e mësim për të tjerë, kur popullit të ndju përmend si shembul, biri i merjemes ngritën zërat të knaqur dhe than, a janë më të mirë zotat të apo e i? Ata e than këtë veç se për polemik, sepse ata janë njërës nga të rastar. A i, Isai, ka qenë veç një adhuruës, të cilit i dhuruan mirësi dhe bën shembul mrekulli për bite Izraelit. Po të donim, ne mund të bëni me lek në vëndin tuaj që t'ju zvënsoni në tokë. A i, Isai, është parashenje e kja metit, pra ndaj kurse si mos dyshoni në të, në ditën e kja metit, por pasoni rrugën time. Kjo është rruga e drejtë. Të mos ju pengoj shejtani, a i është armiku ju e i hapë. Kur erdi Isai me shenjat qarta, tha, Erdhët te ju me urtësinë e madhe, dhe që t'ju sqaroj një pjesë të çështjeve për të cilat keni mos pajtime. Kieni frikë Allahun dhe bindhuni mua. Allahu është Zoti im dhe Zoti juaj, prandaj vetëm atë adhurojeni. Kjo është rruga e drejtë. Por palët u përçan mes tyre. Mirë keq për dënimin e ditës së dhëmshme a mos presin gjë tjetër ata, përveç se tu ora befas edhe pa undjer, atë ditë edhe mishtë e ngush do t'jen armisht të njëri tjetër, përveç të devotshmëve. Allahu do thot, si të thotë, o adhuruesit e mi, sot nuk ka pse të friksoheni, e as pse të brengosen. Atyre që besuan shpalje tona dhe ishin musliman të nënshtruar dhe i Zotit, do të thuetë, hyni në gjenet, ju dhe bashkëshortët tua ja për të gëzuar. Aty do të shërbejnë me e në kupat të harta. Aty ka të gjdo gje që shpirti e dëshiron dhe syri e përqen. Aty do të jeni të përjetëshëm. Ky është gjeneti që ju dhurua për veprat që keni bërë. Aty keni plot fruta nga të cilët do të hanë. Kriminelet do të jenë në ndëshkimin e gjehenemit për jetësisht. Për ta nuk do të ketë as një lehtësim. Të pash pres do të mbeten në të gjehenem për gjithmonë. Ne nuk u bëm as një pa tyre, por ishin ata që bënin pa drecësi kundrë vetës. Ata do të rasin, o Malik, letë në e marë shpirtin zotë i ytë, A ju thot, a ty do t'jeni për gjithmon. Ne ju asolëm të vërtetën, por shumica ju a i treguat u rejtjen dhe i saj. A mos po ngren do një kurth ata? Por edhe ne ngrem kurth. A mendojnë ata se ne nuk o atë gjojmë të fshetat dhe bisedat me styre? Po, i të gjojmë, ndërsa të tërguarit tanë që janë pra në i mbajnë shënim ato? Thua ju, o Muhammed, si kur i gjithë më shirëshmi të kishtë e fëmi, unë do t'isha i pari adhuruesi ti. I lartësuar dhe larkë të metave, është zoti i qie dhe i tokës, zoti i fronit, nga jo që ata i përshkruen. Lërja ata të zhytën më thellë në padrecit e tyre dhe të arktohen, deri sa të arinë ditën e dënimit që është kërcenuar. A i është i vetëmi zot që e meriton të adhurohet në qijel dhe i vetëmi zot që e meriton të adhurohet në tokë. A i është i uti e i gjithë I lartësuar që ofta i, në dorën e cilit është sundimi i qije e i tokës dhe i qfar gjëndet në dërmjetyre. Vetëm a i e di qastin e kiametit dhe tek a i do të kthehen. Ata të cilve, u luteni në vënd të Allahut, nuk kanë në dorë në një mundësi për ndërmjetësim mjetësim të këzoti, përveç për ata besim drejt që dëshmuan të vërtetën dhe ishin të ditur rëthsaj. Nëse ti i pyet se kush i krijoi, ata me siguri do të thonë, Allahu, përse atëhere i kthejnë shpinën ati? A i, Muhammed i tha, o zoti im, vërtet, këta janë njerës që nuk besojnë. Largohu për e tyre dhe thuaj, selam, ata do të kuptojnë më vonë.